Kurti fatkesisht edhe në këtë rast bën politikë, tha prej sot, prej nesër do të jetë ndryshe. Nuk ka pse të jetë ndryshe, ky nuk është rasti i parë, as i 10, as i 100, ka 150 vjet që Serbia është agresore në territoret shqiptare dhe vetëm 99-ën, domethënë kemi pas 1015 të vrarë, pastaj kemi pas aksione të Serbisë, policinë e vrarë në momentin kur është dashur të vendosin pikat kufitare e tjera e tjera, por ky Kurti don që historia të fillojë me të dhe çdo ngjarje thua se është ka ndodhur për herë të parë. Pra, ne jemi në vazhdimësi të ngjarjeve dhe është iluzore të mendohet, siç e thash, edhe Serbia edhe Rusia të heqin dorë prej planeve të tyre. Por ajo çfarë duhet bëj Kosova dhe të nxjerrë mësim prej kësaj dhe sidomos kryeministri Kurti, se partnerët tonë amerikanë dhe evropianë janë partnerë që duhet të ruajtur, sepse edhe në këtë rast, domethënë roli i tyre, Vučić ka bënë një llogari të gabuar, jashtëzakonisht të gabuar, sepse duke shfrytzuar momentin e pozicionit më të ulët ndërkombëtar të Kosovës në dekadat e fundit për shkak të konfrontimit krejt panevojshëm të Kurtit me zyrtar amerikan dhe evropian, ai ka menduar që është momenti, dhe ata kanë menduar, jo edhe Vučići, po të gjithë ata që janë prapa, kanë menduar që është momenti i dur, siç din Serbia, që për të shkuar për te anës politike dhe diplomatike, po në formë të armatosur, duke menduar që do të fitoj heshtjen apo të kaloj ajo mënyrën se si ata e kanë menduar dhe u pa që ishte një dështim i plot, sepse rajoni du të kuptoj edhe Kurti edhe Vučić që rajoni dhe Kosova nuk është vetëm e Kosovës dhe Serbia nuk është vetëm e Serbisë, por ka implikime edhe për Shtetet e Bashkuara në gjeopolitikën dhe gjeostrategjinë e tyre dhe Bashkimin Evropian. Kështu që kjo është edhe një ngjarje që ka bërë me dije, ka bërë me dire që këtu nuk do të lejohen veprime të tilla, jo terroriste dhe avantura të tilla për ta destabilizuar rajonin dhe për të sjellur edhe viktima të tjera në masë. Dhe në këtë keqje do të duhet të del një mësim i mirë për Serbinë se koha e saj, në cilin, si them, bënte veprime ushtarake, luftarake, etjera, etjera, duke gjuajtur burrë dhe fshehur dorën në teknologjinë e sotme është një gjë e pamundur. E qartë. Dhe për aq sa di une janë në dispozicion, ndonëse nuk janë dhënë publikut, gjitha ngjarja dhe gjitha skema dhe Serbia është e identifikuar. Dhe ajo që farë tha Vučić se ka pastrim e Kurti e tjera, këto janë pralla për nevoja ti të mbrëmshme dhe jo për të spikuar realitetin që ka ndodhur Zoti dje. Bajazeti, a bëri politik Albin Kurti?